Mamma, dimmi nada, mamma, per favore. Io piccolino, mamma, dove sei, mamma? Io ti voglio latte, mamma, per favore. Ti voglio cioccolata, mamma. O robt e mu, do të më lënë, do të më lënë burg mu, shoku, do të më bëjnë kamikaz më vdekshin. Mos u merrni me mu, or plak. Unë që dal vetëm i kam marrë parasysh gjonat, do të më bini vdekt familja. Robt e mu kam ju bë dami që aty ku s'ka merr menja. Unë jam djali i mirë, jam djali i drejtë. Po që se më bëni dam, unë kam për t'ju bë pabesin më të madhe vdekshin. Po ma bo di herë damin, kam ju munu mi u bo 2-3 herë, aty ku se o pret menje. Babë 90 vjeç kam ja u shkel me kam. Me rob shtëpia me u lon sakat. Pa ne, ka kalu që ka kalu, unë kam shajt, nuk ose s'kam shajt. Normal që kam bo gabim, unë kërkoj edhe falje. Leni të nisur, janë justifikime këto, nuk i pas shajt para 3 vjeç. Pse si e qive rob Kozakut, ose me Hysenit, ose tjetit, jo po di kapje, po ishe me femën, jo me qonë. Kozaku ka qenë me nusën, ka qenë edhe me një 2-3 vjeç shoqërum. Pse si re Kozakut? Ha? Apo më gjetë muti tek pull, më zerri femën prit një pjedh motrë femën, një lavire. Ha? S'ka gjë më, pra, kupton, vari kajës, po ish punë. Do i maj unë pasojat, o miko. Unë tash do të detyrohem, ma kupton, me majt pasojat. Sa kështu është, a kupton, me fjalë kur bje viktim, kur ju beson njerëzve. A dini? Se na me motër fare, nuk i lenë shoku, unë ishtë një si fare që to, po që ma Luka, rob të shtëpisë e blum, natë e ditë, derisa t'ju bëjë damin.